Kështu që aty kom fituar një farë, që shme thonë, vullneti, ose një dëshirë për tregimet edhe për ngjarjet teatrale që janë përshkruar. Pra atje pas ke pas në shpirt që i ri, nuk është gjithmonë diçka që ke kjo nistar. do të thotë prej fëminis, prej kohës sa kam qenë më i ri, e kam dash këtë pjesë. Po kur s'mu ka dhënë mundësia që me provu veten edhe thosha artistët janë ose aktorët janë njerëz dallum. Po. Mirë, po megjithatë pas krye shkollës mesme, më punësova një herë në pranë minierës në Bërd atje. Pastaj mas 2-3 vitësh kalova në Radio Prishtinë dhe isha i regjistruar në fakultetin juridik. Deshti fati, blejtum edhe një tokë këtu në Ajvali, ndërtuam shtëpinë, kështu që tani u barta unë këtu dhe tani jetoj në Ajvali me familje dhe me... Cilat janë kujtimet më të bukura që ndoshta edhe sot ke nostalgji edhe ja u tregon të tjerëve, të familjes, të rinjove, për jetën tënde, për marrëdhënien atë kohë që e the që është vendlindja jote dhe ke një lidhje shumë të veçantë me atë vend? Po që natyra e asaj pjese të Gollakut është mjaft interesante dhe shumë e pasur me bukuri natyrore, thëmë kështu. Edhe pse është një vend malor që nuk është tokë pjellore si pjesa e Kosovës, rrafshi i Kosovës, po megjithatë ka qenë një jetë, që shme thonë, e kënaqshme për banorët atje. Me ato kushte vështirësi, po ka pas një harmoni përbashkët me banorët e aty. Unë si fëmijë i kam përjetuar edhe gjatë ato senet e mira, po kuptohet edhe vështirësitë që i kemi pas. Po më kanë met tradita që nuk i harroj kurrë, që to darsmat, nejat, muhabetet, kështu me radhë, musafirët, pritja musafirëve, kanë qenë për atë kohë dallume. Kanë pas tjetër emocion atëherë, ka dallojnë pas me tash. emocione, me gjithë s'kem prit. U të thash që kam qenë fëmijë i parë në familje, prej migjallarëve dhe prindve të mi, kështu që gjyshi rahmet pas, gjithmonë ka mojtë nodë. Kështu që edhe aty kam dëgju fjalë burrash, fjalë pleqësh, edhe këto më kanë përcjell, do me thonë, më kanë mend kujtesë për cilat tani mundohna gjitha ato me qitë dhe me u tregue opinionit edhe gjeneratave të reja dhe të tashme, që si kanë qenë traditat e përpashme. Se Oda ka lujt një dalë transishëm në shëshnin e përpashme. Po. Për çka ndoshta të merr malli më shumë tash, prej jetën tënde të kaluar? Çka kishe pas qef me u rikthy tash? Po, merr malli sikur të ishte ajo harmonia familjare fqinësore me banorët atëshin. Po për fat keq tash atje gati se u zbraz krejt, banorët kanë ardhur pas luftës, sidomos u shkatrua gjithçka. Po megjithatë ka filluar edhe tani dal gadal pritit janë bënë një infrastrukturë që i ka mungu ati vendi përpara, rrugë s'ka pas, rrymë s'ka pas. Tani gjitha janë sigurue, edhe atje nuk është keq e vështirë me jetua, por tash populata një herë... Një ngrej ka qyteti. Ka qyteti, ja. Ka ndryshu tash. Po, është edhe pse ka njës me i lyp prap këto vende. Po, prap, është e vërtet se nostalgjia që tash aty një generatave që kanë lindë e në rrit atje, prap se prap mendojnë më këtyje, por është vështirë për generatat e reja që jënë rritë dhe kanë jetu këtu. Emisioni e ka emrin Ëmël. Cili është momenti më i ëmël, më i bukur në jetën tënde që te ke përjetuar ndonjëherë? Mund të ketë ndoshta disa, po s'di si me... Për mu ka qenë kur kam diplomu në shkollën e mesme. Si ndoshta të thëmë fëmiu i parë, ja saj lagje që e kam kry shkollën e mesme. E që po besoj ka qenë krenari për ty, po edhe për familjen e rritë? Edhe për familjen, gjithsesi.
Sepse me shumë vështërsi, jo unë po dhe familja ka pas vështërsi më financu dhe më shkollu. Kemi udhëtuar 3 orë gjysë, 4 orë prej Marefshit kur kemi ardhur këtu, një javë ditë kemi nejtë kur jemi këtu prapë kom, se atëherë nuk kur farë automjetesh ose mjetet transportit s'kemi pas. Gjitha jo. Kështu që kur e kam përfundu atë, ka qenë knasi. Ka qenë krenari. Po në një moment që ndoshta ka qenë më i vështirë, në një moment që ju ka rëzu, ndoshta në një moment që nga njëherë keni mendu që shumë grita për sëri mas ati momente. Se kemi të tilla dhe shpesh herë momentet të tilla neve na frymëzojmë që të vazhdojmë edhe të jemi të suksesshëm edhe të vazhdojmë jetën. Tuj po, na shembull i kemi pas njerëzit e shkollum mësusat që na kanë dhënë mësim. Edhe arsimtarët, për shembull, e kemi lakmue mënyrën veshjen e tyne, qëndrimin e tyne, respektin e tyne që e kanë pas, qoftë prej banorëve, qoftë prej nxënësve, do të thonë, gjithmonë kemi menuar, kjo na ka shty që t'i jep me zërë ta krymë shkollën, do shta bohme edhe na dikush. Që me qenë edhe ju si ta. Dikush. Mirë, i pas një pas shambuj të mirë në këtë rast. Po, normale. Normale, vesh që ka pas ato ka qenë stane. Po. E the që ndoshta krejt pjesa të regimeve popullore, pjesëmarrja në këto seriale vjen si pasoje lidhshmërisë tonë emocionale me të kaluamën, e asaj që ndoshta këto tradita, këto kujtime ke dashur me nda edhe me të rinjët. Sa i përjeton momentin kur edhe i shkruan edhe bësh pjesë skenareve, edhe madje edhe i lumë vetë? Po, është shumë interesant se unë thash fillova me atë tekstin e darsës, po toni edhe një pjesën e madhe të tregimeve popullore, kur kanë qenë vetëm si tregime, jo seriale, i kam shkru tekstet vetë. Tu bazue në të kaluamën që ka kom përjetu, po edhe tu hulumtue, kuptuat tregimet popullore që i kanë shkru shkrimtarë të ndryshme, si Anton Qeta e plot të tjerë. Nga ato, toni, i kam e fitova një farë lloj besimi, një farë mjeshtrie që me ban skenarin e tregimit edhe me dalë mirë. Kështu që fillova me shkru edhe i kam shkru bukur shumë këto tregime, bile prej tyne 15 kanë kaluar 1 milion shikimeve. Kur ke nisë me i shkru që ke qenë ndër të parët, se tashmë ka një numër të madh të serialeve të tilla, mirë, po ke qenë ndër të parët, e ke mendu që kanë me prit kështu publiku shqiptar? Po jo. E madje edhe diaspora, se më duket diaspora e gjen veten mallin që e kanë përmes këtyre serialeve. Është e vërtet. Nuk e kam prit, unë kam thonë, kam dashur edhe kam dëshiruar me qitë me ofrua gjeneratëve dhe njerëzve me pa që ka qenë, por pse pritet ka që mirë, asë unë nuk kam besu, është e vërteta. Po është shumë interesant, qaqë shumë në këshyri, si të mos diaspora, kemi falenderimet vazhdushme, është interesant edhe në rrugë kur shkojmë qytetet tjera, njerëzit e panjoftën ndalin rrugë, pyes, a jeti, a i gjema, po edhe kështu. Tashmo kemi fillu edhe me këtë serialin ma të gjatë, po mirë është përgjësi. Gjithmonë jam shkuen nga ajo që çdo tregim që e kam shkruar ose skenarin që e kam pregadit, me tregu një trashëgimi pozitive që ka qenë, po dhe me ju lënë një mesazh rinisë si kanë qenë ato kona, po edhe sa janë dobishme për shoqërinë ato sjelljet ose tregimet që i flasin për ngjarje të ndryshme.